Miq, përshëndetje! Jemi pranë zonës së Pallatit të Sportit, në rrugën Mujo Ulqinaku dhe do të prezantojmë një apartament të tipologjisë 2+1, dy tualete dhe një ballkon. Jemi në katin e tetë të një pallati të ri me ashensor dhe administrim shumë të rregullt gjatë gjithë vitit. Këtu jemi në sallonin e ndenjes, ku kemi pjesën e kendit. Më pas kemi kuzhinën, e cila është disi e veçuar. Dhe gjithashtu nga salloni kemi dalje për në ballkon. Atëherë tani, le të shikojmë dy dhomat e gjumit, të cilat organizohen dhe shpërndahen me anë të një korridori. Këtu jemi në dhomën e parë. Këtu jemi në tualetin kryesor, i cili është me dritare. Dhe së fundmi kemi dhomën e çiftit, të cilës i bashkëngjitet dhe një tualet. Atëherë miq, ky apartament disponon një sipërfaqe totale prej 110 metra katror bruto dhe 100 metra katror neto. Ndodhet në katin e tetë, pallat i ri me super administrim dhe me ashensor dhe çmimi i shitjes është 159.000 euro. Për të gjithë ju që interesoheni për një pronë rreth kësaj zone ose rreth këtij buxheti, jeni të mirëpritur të na kontaktoni. Ju faleminderit!